Shqerin e posedojmë që 11 vite. Kena investu në to që një 3 vjetë, kem riparu në gjyren, jem kujdese për sene tjera, karrika, fellne. E kena kujtim për gjyshit, tash për që ata nuk e hekim edhe kena vendosë që me riparu edhe me mirëmboj. Gjyra ka kushtu 700 euro, janë ndru me krillat pora, me progja, me branik të mromët, është ju ka hek kuka, është qitë kështu, normal. Kena punu në tonë një muje, 2 javë. Motorin e ka fabrikisht veti, 1.9 TDI, 95, nuk ka në sen. Muzikën e ka adin pak të riparu në ndrune, ka për mrapa ka është një kapioner, edhe një bas magnet. Të ndjenë pak ma veçant, atë se normal tonë të qyrin ku të kalesh me to kështu. Atë nuk është njësoj si kur me gra një kerë të ri, si kur një pak ma old school, atë pak ma të vjetër. Nuk shqitet, as s'ka mu shqit kur. Dhe me thënë nuk ka pare qenë? Ja, s'ka, se kem kujtim për gjyshit, as kem e kur.